Aty ku është varreza duhet të jetë dhe një këmbë i shërbesës. Shërbes. Po kjo është tjetër gjë. Kjo mund të zgjidhet. Shndërrimi i një manastiri siç ndodhi në Grykën e Këlcyrës. Ky është problemi i madh. Në një lloj muzeu eshtrash. Provokon dhe kompromenton misionarizmin e kishës autoqefale shqiptare. Dhe kjo një çështje që han diskutime. Bashkë jemi të dy bashkë jemi shumë dakord. Dhe këtë ne kemi ngritur zërin për këtë gjë. Ky është një provokacion që mbetet konsistent, fatkeqësisht konsistent. Dhe nuk ka asnjë ndjesë publike për pjesën kristiane të shqiptarëve. Jo vetëm në këtë teritor,